Juve ju del pensioni për t'jetuar? Vetëm pension. Vetëm pensioni ne të dy na del. Na del sepse ashtu është pensioni. Megjithatë, përkon është i pjam mjaftueshëm. Me rritjen e çmimeve këtyre gjërave. Ne për të ngrënë na del. Për të ngrënë na del. Po nuk na del të dalim të vemi në vend tjetër, të shohim botën, ja. Lulieta Bozo, deputete e Partisë Socialiste, ka deklaruar që pensionistët në Shqipëri me pensionin që marrin mund të jetojnë mirë, por duke bërë pak ekonomi. Ju si mendoni? Është ky realitet? E drejton patjetër. Të dy palët të majtë dhe të djathtë, është një garë politike që bëhet e këtë. Si që ka thënë zonja Luliet, është tamam. Sepse me kursim. Vim në të dy, pim një kafe, kjo është ajo jona. Më shumë nuk del. Më shumë nuk del. Por nevojat bazë ju i siguroni me pensionin tuaj? Me pensionin tonë e siguroj. Statusin oficerit edhe merr më shumë. Edhe pjesa ime, po. Po, që në atë kohë, kjo garë jeton. Megjithatë, ne ka familje që janë shumë më keq, edhe ne themi të paktën neve jemi tamam për të hangë. Edhe të tjera të saj. Juve ju ndihmojnë fëmijët ose dikush tjetër? Kam dy vajza të ikur, kanë probleme, neve jemi vetëm të dy.